Zonja dhe zotrin, përshëndetje. Unë jam Jon Sheku dhe ky është edicioni informativ. Kryeministri i Kanadas Mark Carney dhe presidenti i Finlandës Alexander Stubb zhvilluan një seancë hokej në Ottawa para takimeve zyrtare dypalqe. Dy liderët theksuan marrëdhënien e ngushtë mes tyre dhe bashkëpunimin për çështje si NATO, Ukraina dhe Irani. Diplomacinë ndryshe në kryeqytetin kanadez. Presidenti i Finlandës Alexander Stubb dhe kryeministri i Kanadas Mark Carney kombinuan politikën me sportin, duke zbritur në akull për një ndeshje simbolike hokej para takimeve zyrtare mes dy vendeve. Ngjarja u zhvillua në Ottawa gjatë vizitës së parë zyrtare dypalqe të presidentit finlandez në Kanada. Të dy liderët u bashkuan me lojtarët e ekipit Ottawa Charge, duke treguar aftësitë e tyre në sportin më të dashur për kanadezët. Atmosfera ishte e ngrohtë dhe plot humor. Kryeministri Carney e prezantoi homologun e tij si zgjedhja numër 1 në draft, ndërsa Stubb u shpreh se të dy komunikojnë pothuajse çdo ditë. Sipas presidentit finlandez, bisedat e tyre ndonjëherë janë për hokejin ose bejsbollin, por më shpesh për çështje të rëndësishme ndërkombëtare si NATO, lufta në Ukrainë dhe tensionet me Iranin. Nga ana e tij, Carney tha me shaka se fillimisht do të punonte për goditjen e tij me Shkop, e më pas, gjatë darkës zyrtare, do të zgjidhnin problemet e botës. Përtej humorit dhe simbolikës sportive, vizita vlerësohet si e rëndësishme për forcimin e marrëdhënieve mes Kanadas dhe Finlandës, dy vende aleate në NATO dhe partnerë të afërta në çështjet e sigurisë globale. Vendet evropiane po diskutojnë një plan emergjence për të marrë më shumë kontroll mbi NATO-n në rast se Shtetet e Bashkuara reduktojnë ose ndërpresin rolin e tyre në aleancë. Mbështetja e Gjermanisë ka shtuar vrrullin e idesë për një NATO evropiane me më shumë përgjegjësi ushtarake dhe strategjike për kontinentin. Europa po përgatitet për një skenar që deri pak kohë më parë dukej i paimagjinueshëm, një NATO me rol shumë më të vogël të Shteteve të Bashkuara ose edhe pa Washingtonin si garantues kryesor të sigurisë. Sipas burimeve diplomatike dhe zyrtarëve të përfshirë në diskutime, po avancon një plan rezerv i quajtur nga disa NATO evropiane. Qëllimi është që vendet evropiane të marrin më shumë poste kyçe në komandën e aleancës dhe të zëvendësojnë gradualisht kapacitetet amerikane me forcat e tyre. Nisma ka marrë hovë të ri pas deklaratave të presidentit Donald Trump, i cili ka kritikuar vazhdimisht aleatët evropian dhe ka kërcënuar me tërheqje nga NATO. Tensionet janë rritur më tej pas përplasjes për luftën me Iranin dhe refuzimit të disa vendeve evropiane për të mbështetur Washingtonin. Ndryshimi më i madh vjen nga Gjermania. Për dekada, Berlini ka preferuar që Amerika të mbetej garancia kryesore e sigurisë evropiane. Por tani, nën kancelarin Friedrich Merz, Gjermania po mbështet një rol të fortë evropian në mbrojtje. Megjithatë, sfidat janë të mëdha. Struktura e NATO-s është ndërtuar prej vitesh mbi logjistikën, inteligjencën dhe komandën amerikane. Zëvendësimi i këtyre kapaciteteve nuk është i lehtë dhe kërkon investime të mëdha. Diskutimet përfshin çështje konkrete si mbrojtja ajrore dhe raketore, korridoret ushtarake drejt Polonisë dhe vendeve baltike, rrjetet logjistike dhe drejtimin e stërvitjeve të mëdha ushtarake. Një tjetër element i ndjeshëm është mbrojtja bërthamore. Burime evropiane thonë se Franca dhe Britania mund të kenë një rol më të madh për të mbuluar boshllëkun që do të linte SBA-ja. Paralelisht, disa vende po shqyrtojnë rikthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak dhe rritjen e prodhimit të armëve e teknologjisë ushtarake në Evropë. Mesazhi nga kryeqytetet evropiane duket i qartë. Kontinenti dëshiron të mbetet i lidhur me SBA-n, por po përgatitet edhe për mundësinë që të duhet të mbrojë vetveten. Donald Trump ka sulmuar Giorgia Melonin, Papën dhe NATO-n, duke akuzuar Italinë se nuk po ndihmon në çështjen e luftës dhe sigurisë energjetike. Nga ana tjetër, Meloni reagoi ashpër ndaj gjuhës së përdorur nga Trump dhe Italia formalizoi pezullimin e memorandumit me Izraelin. Një përplasje e fortë politike dhe diplomatike ka shpërthyer mes presidentit amerikan Donald Trump dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni, duke sjellë tensione të reja në marrëdhëniet mes Washingtonit dhe Romës. Në një intervistë për median italiane, Trump deklaroi se është i shokuar nga qëndrimi i Melonit dhe akuzoi Italinë se nuk po ndihmon Shtetet e Bashkuara në çështjet e luftës, sigurisë energjetike dhe NATO-s. Sipas tij, Italia po refuzon të përfshihet ndërsa përfiton nga mbështetja amerikane dhe nga siguria që garanton aleanca perëndimore. Trump sulmoi gjithashtu edhe Papën,
duke thënë se kreu i Kishës Katolike nuk e kupton situatën e Iran dhe nuk duhet të flasë për luftën. Presidenti Amerikan kritikoi edhe Evropën në tërësi, duke akuzuar se po dëmton veten me politikat për emigracionin dhe energjinë, ndërsa e cilësoi NATO-n si një aleancë që nuk funksionon siç duhet. Nga ana tjetër, reagimi i Italisë ishte i menjëhershëm. Kryeministria Giorgia Meloni e quajti të papranueshme gjuhën e përdorur nga Trump ndaj Atit të Shenjtë dhe theksoi se Papa ka të drejtë të bëjë thirrje për paqe dhe të dënojë luftën. Meloni deklaroi gjithashtu se Evropa nuk duhet të nënvlerësojë ndikimin ekonomik dhe politik të krizës aktuale dhe paralajmëroi se vonesat në reagim mund të sjellin pasoja të mëdha në muajt e ardhshëm. Ndërkohë, Italia formalizoi edhe pezullimin e memorandumit me Izraelin përmes një letre të dërguar nga ministri i mbrojtjes Guido Crosetto, homologu të tij izraelit. Zëvendës kryeministri Matteo Salvini tha se ishte dakord me pezullimin, por shtoi se nuk i di arsyet konkrete të vendimit. Kremlini ka deklaruar se aktualisht nuk ka plane për një takim mes Vladimir Putin dhe Donald Trump gjatë vizitës së liderit rus në Kinë. Reagimi vjen pasi mediat spekuluan për një takim të mundshëm, duke qenë se edhe Trump pritet të vizitojë Pekinin. Spekulimet për një takim të mundshëm mes Vladimir Putin dhe Donald Trump në Kinë janë shtuar në orët e fundit, por Kremlini ka reaguar duke i ftohur pritshmëritë. Zëdhënësi i Kremlinit, Dmitri Peskov, deklaroi para gazetarëve se për momentin nuk ekzistojnë plane për një takim mes presidentit rus dhe atij amerikan gjatë vizitës së ardhshme të Putinit në Pekin. Sipas tij, nuk po zhvillohen përgatitje dhe nuk ka asnjë agjendë konkrete që parashikon një kontakt mes dy liderëve. Deklarata vjen në një moment kur vëmendja ndërkombëtare është përqendruar te marrëdhëniet mes Moskës dhe Washingtonit, si dhe te roli i Kinës në skenën globale. Interesi u rrit edhe më shumë pasi u bë e ditur se Donald Trump ka planifikuar gjithashtu një vizitë në Pekin, çka shtyu mediat ndërkombëtare të flasin për mundësinë e një takimi historik mes dy presidentëve në territorin kinez. Megjithatë, reagimi zyrtar i Kremlinit tregon se të paktën për tani, një skenar i tillë nuk është në tryezë. Një takim Trump-Putin do të kishte peshë të madhe diplomatike, sidomos në një periudhë tensionesh globale, konflikteve të hapura dhe rivalitetit të fuqive të mëdha. Për momentin, Moska po e paraqet vizitën e Putinit në Kinë si një agjendë të darë nga çdo kontakt me liderin amerikan. Mbetet për të parë nëse zhvillimet e ditëve në vijim do të ndryshojnë këtë qëndrim, apo nëse deklarata e sotme e Kremlinit do të mbyllë përkohësisht zërat për një takim Trump-Putin në Pekin. Burime për Reuters bëjnë të ditur se negociatorët e SBA-s dhe Iranit mund të rikthehen këtë javë në Islamabad për të rifilluar bisedimet për fundin e luftës. Zhvillimi vjen pas dështimit të raundit të fundit dhe vendosjes së bllokadës amerikane ndaj porteve iraniane. Një dritare e re diplomatike mund të hapet mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit. Sipas burimeve të cituara nga Reuters, negociatorët e të dy vendeve mund të rikthehen këtë javë në Islamabad për të rifilluar bisedimet për përfundimin e luftës. Ky zhvillim vjen vetëm pak ditë pasi negociatat e fundjavës dështuan, çka shtyu Washingtonin të vendosë një bllokadë ndaj porteve iraniane. Sinjalet për mundësinë e rifillimit të dialogut kanë ndikuar menjëherë edhe në tregjit ndërkombëtare, duke qetësuar çmimet e naftës pas pluhatjeve të forta të ditëve të fundit. Presidenti amerikan Donald Trump deklaroi se Irani dëshiron shumë të arrijë një marrëveshje, por theksoi se nuk do të pranojë asnjë pakt që i lejon Teheranit të ketë armë bërthamore. Që prej nisjes së luftës më 28 shkurt, Irani ka kufizuar kalimin e anijeve në ngushticën e Hormuzit, ndërsa SBA është kundërpërgjigjur duke bllokuar hyrje-daljet në portet iraniane. Ndërkohë, Fondi Monetar Ndërkombëtar ka paralajmëruar se lufta në linjën e mesme po rrit rreziqet për stabilitetin financiar global. Ekonomistët theksojnë se konflikti ka ndalur ritmin pozitiv të ekonomisë botërore dhe mund të sjellë ngadalësim të rritjes gjatë vitit 2026. Sipas burimeve të përfshira në negociata, tashmë është paraqitur një propozim për rikthimin e delegacioneve amerikane dhe iraniane në tryezë, ndoshta që në fund të kësaj jave. Ndërkohë, arpushimi mes dy vendeve ka mbetur kryesisht në fuqi gjatë javës së parë, edhe pse deklaratat e ashpra nga të dyja palët vazhdojnë. Më shumë se 6 javë pas nisjes së luftës me Iranin, Benjamin Netanyahu po përballet me rënje të mbështetjes publike dhe kritika në Izrael.
Sondazhet tregojnë se shumë qytetarë e konsiderojnë luftën një dështim dhe dyshojnë në rezultatet e saj politike. Lufta kundër Iranit duhet të ishte momenti që do ta vendoste Benjamin Netanyahu në histori si lideri i fitores së madhe izraelite. Por më shumë se 6 javë pas nisjes së konfliktit, situata politike për kryeministrin izraelit po bëhet gjithnjë e më e vështirë. Sipas sondazheve të cituar nga analistë dhe ekspertë në Izrael, shumica e qytetarëve besojnë se lufta nuk ka sjellë rezultatin e premtuar. Vetëm një pakicë e konsideron sukses të madh, ndërsa shumë të tjerë e shohin si dështim të plot. Edhe pse Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara kanë goditur objektiva të rëndësishëm në Iran dhe kanë eliminuar figurat e larta ushtarake, Teherani mbetet sfidues. Programi bërthamor iranian nuk është zhdukur. Kapacitetet raketore mbeten aktive dhe Irani vazhdon të ketë ndikim në ngushticën e Hormuzit, një pikë kyçe për tregtinë botërore të naftës. Në të njëjtën kohë, edhe frontet e tjera mbeten të hapura. Hamasi nuk është çarmatosur në Gaza, ndërsa Hezbollahu vazhdon të lëshojë raketa nga Libani drejt veriut të Izraelit. Megjithatë, Netanyahu këmbgul se operacioni ka sjellë arritje historike dhe se Izraeli është sot më i fortë, ndërsa kundërshtarët e tij më të dobët. Por, në planin e brendshëm politik, presioni po rritet. Vlerësimet për qeverinë kanë rënë edhe me zgjedhjet parlamentare që priten deri në fund të tetorit. Rreziku politik për kryeministrin është më i madh se më parë. Sipas sondazheve, një pjesë e madhe e publikut të izraelit nuk beson se po merr informacion të plot për situatën reale në Iran dhe shpreh mosbesim te deklaratave të qeverisë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan deklaroi se Izraeli nuk duhet të lejojë të sabotojë armëpushtimin mes SBA-s dhe Iranit. Ai tha se Turqia po punon për uljen e tensioneve, zgjatjen e armëpushtimit dhe vazhdimin e negociatave në Pakistan. Presidenti i Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, ka lëshuar deklarata të forta ndaj Izraelit, duke kërkuar që të mos pengohet procesi i armëpushtimit mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit. Sipas Erdoganit, qeveria izraelite e drejtuar nga Benjamin Netanyahu nuk është e kënaqur me zhvillimet diplomatike dhe nuk duhet të lejohet të sabotojë përpjekjet për paqe në rajon. Presidenti turk tha se Ankaraja po ndërmerr nisma dhe kontaktet e nevojshme për të ulur tensionet mes Washingtonit dhe Teheranit, për të zgjatur armëpushimin aktual dhe për të garantuar vazhdimin e bisedimeve në Pakistan. Ai u shpreh optimist se negociatat do të vijojnë, pavarësisht mosmarrëveshjeve që mbeten mes palëve. Sipas Erdoganit, armëpushimi ka krijuar një dritare mundësie që duhet shfrytzuar për të arritur stabilitet afatgjat në linjën e mesme. Në deklaratat e tij, presidenti turk theksoi se çdo paqe e mundshme në rajon duhet të arrihet pavarësisht qëndrimit të qeverisë izraelite. Erdogan kritikoi gjithashtu operacionet ushtarake të Izraelit në Liban, duke thënë se ato po dëmtojnë shpresat për paqe dhe po rrisin tensionet në një moment delikat në rajon. Ai shtoi se Turqia do të vazhdojë të mbrojë të drejtat e palestinezëve në bregun perëndimor dhe të ngrejë zërin për viktimat civile në konfliktet rajonale. Deklaratat e Erdoganit vinë në një kohë kur situata në linjën e mesme mbetet e brisht, ndërsa përpjekjet diplomatike për të ruajtur armëpushimin mes SBA-s dhe Iranit po shihen si vendimtare për shmangjen e një përshkallëzimi të ri. Përfaqësues të Izraelit dhe Libanit janë takuar në Washington në një raund bisedimesh të ndërmjetësuara nga SBA, ndërsa luftimet mes Izraelit dhe Hezbollahut vazhdojnë. Izraeli kërkon çarmatimin e Hezbollahut dhe ka përjashtuar diskutimin për armëpushim. Një zhvillim i rrallë diplomatik ka ndodhur në Washington, ku përfaqësues të Izraelit dhe Libanit janë ulur në të njëjtën tryezë për bisedime të ndërmjetësuara nga Shtetet e Bashkuara. Takimi u organizua nga sekretari amerikan i shtetit Marco Rubio, i cili e cilësoi këtë moment si një mundësi historike për të nisur një proces të ri dialogu mes dy vendeve. Megjithatë, ndërsa bisedimet zhvilloheshin në kryeqytetin amerikan, lufta në terren vazhdonte. Izraeli kreu sulme të reja në jug të Libanit, ndërsa në zonën kufitare raportoheshin të shtëna armësh dhe fluturime helikopterësh ushtarak. Qëndrimet e palëve mbeten larg njëra tjetrës. Izraeli ka përjashtuar çdo diskutim për armëpushim dhe kërkon që qeveria libaneze të çarmatos Hezbollahun, grupin e mbështetur nga Irani. Ambasadori izraelit në SBA, Yechiel Leiter, u shpreh optimist për takimin, duke deklaruar se dobësimi i Iranit dhe Hezbollahut krijon një mundësi të re për ndryshim në rajon.
Nga ana tjetër, Irani ka bërë të qartë se operacionet izraelite në Liban duhet të përfshihen në çdo marrëveshje më të gjerë për përfundimin e konfliktit në linjen e mesme. Analistët vlerësojnë se bisedimet janë një hap i rëndësishëm simbolik, por nuk pritet të sjellin rezultate të menjëhershme. Sipas tyre, Izraeli beson se duhet të vazhdojë operacionet ushtarake, pasi autoritetet libaneze nuk janë në gjendje të çarmatosin Hezbollahun. Në përfundim të bisedimeve, Izraeli dhe Libani ranë dakord të zhvillojnë negociata të drejtpërdrejta edhe në të ardhmen, në një kohë dhe vend që do të përcaktohet nga të dyja palët. Pamjet të publikuara në rrjetet sociale tregojnë pasojat e sulmeve të raportuara izraelite në distriktin Tyre në jug të Libanit. Ngjarja vjen ndërsa në Washington po zhvillohen bisedime mes përfaqësuesve izraelit dhe libanez mes tensioneve të vazhdueshme në rajon. Pamjet e reja nga Libani jugor tregojnë pasojat e sulmeve të raportuara izraelite në distriktin Tyre, një nga zonat më të ndjeshme pranë kufirit me Izraelin. Videot e publikuara në rrjetet sociale dhe të verifikuara përmes elementeve vizual tregojnë re të mëdha tymi që ngrihen në horizont, ndërsa pamjet të tjera shfaqin rrugë të mbuluara me mbeturina, makina të dëmtuara dhe pluhur të shpërndarë në të gjithë zonën. Sipas raportimeve lokale, disa goditje janë regjistruar në jug të Libanit, megjithse data e saktë e filmimeve nuk është konfirmuar në mënyrë të pavarur. Ngjarja ndodh në një moment të tensionuar politik dhe ushtarak për rajonin. Në Washington janë takuar përfaqësues të Izraelit dhe Libanit në një zhvillim të rrallë diplomatik mes dy vendeve që teknikisht mbeten në gjendje lufte. Megjithatë, takimi është shoqëruar me qëndrime të kundërta. Izraeli ka përjashtuar diskutimin për armpushim dhe ka kërkuar çarmatimin e Hezbollahut, ndërsa pala libaneze përballet me presion të madh të brendshëm dhe rajonal. Situata zhvillohet gjithashtu vetëm një javë pas armpushimit të brisht mes Shteteve të Bashkuara, Izraelit dhe Iranit, i cili ende nuk ka sjellë qetësi të plotë në terren. Sulmet në Liban dhe tensionet në kufi tregojnë se pavarësisht përpjekjeve diplomatike, rreziku i një përshkallëzimi më të gjerë në lindjen e mesme mbetet ende i lartë. Ndërkohë, komuniteti ndërkombëtar po ndjek me vëmendje zhvillimet, ndërsa frika për një krizë të re humanitare dhe ushtarake në rajon vazhdon të rritet. Një zjarr i madh ka përfshirë fasadën e një pallati banimi në Tiranë, duke detyruar evakuimin e banorëve dhe zonës përreth. Sipas autoriteteve, zjarri nisi në një biznes në katin përdes dhe më pas u përhap me shpejtësi. Momente paniku dhe tensioni në kryeqytet, ku në zjarr i madh ka përfshirë një pallat banimi në Tiranë, duke detyruar autoritetet të evakuojnë banorët në zonën përreth. Flakët përfshin fasadën e godinës dhe u përhapën me shpejtësi, ndërsa tymi i dendur u pa nga disa zona të qytetit. Shërbimet zjarrfikse ndërhyn me njëherë për të vënë situatën nën kontroll dhe për të shmangur përhapjen e zjarrit në ndërtesat pranë. Sipas zjarrfikësve, zjarri ka nisur në një biznes të vendosur në katin përdes të pallatit dhe më pas është përhapur drejt pjesës së jashtme të ndërtesës. Në vendngjarje u angazhuan rreth 80 efektiv të emergjencave civile dhe forcave të tjera mbështetëse, si dhe 13 mjete zjarrfikse që punuan për orë të tëra për neutralizimin e flakëve. Shefi i urgjencës kombëtare, Skënder Brataj, bëri të ditur se 4 zjarrfikës dhe një qytetar janë dërguar në toksikologji, ndërsa një grua me djegje është shtruar në spital në repartin e kirurgjisë plastike. Sipas autoriteteve, të gjithë të lënduarit janë jashtë rrezikut për jetën dhe nuk raportohet për viktima. Zjarri vijoi edhe në orët e mbrëmjes, ndërsa ekipet në terren punuan për të shmangur kalimin e flakëve në një pallat tjetër aty pranë. Ndërkohë, disa banorë që ndoqen nga afër ngjarjen kritikuan institucionet përgjegjëse, duke ngritur shqetësime për standardet e ndërtimit dhe materialet e përdorura në fasadat e pallatëve. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju sot. Për më tepër na ndiqni në rrjetet tona sociale, bëni subscribe në YouTube dhe na ndiqni në faqen tonë të webit www.nsmtv.ca. Bashk mirupafshim.